Rrëfimet për babain, Diana Uksmajli i ka ende të freskëta. Vetë se krejt ato që di për të janë histori të cilat ja treguan familjarët. Pasi babe bi nuk patën fatin që të takoheshin asnjëherë me njëri tjetrin. Kur ajo lindi i ati ishte në Gjermani, e nga atje, ajo u kthyet i bashkohet luftës, pa e ditur familjarët e ti. Bashkëluftëtarët e ti i tham babit tim që ndalo, shikoje vajzën, babën, vajzën, por ata i kishin për ta kryer një aksion dhe babi im ka dashur që të jetë bashkë me luftëtarët e ti. Por gjallë këtu nuk arriti të kthehet. Ai më 16 korrekt të vitit 1998 u bë dëshmori i parë i zonës operative të Nerodimës. Bashkimi i lumeve ishte i bllokuar nga barikadat serbëve. Kur dul babi, të më thonë, serbët kanë sulmuar. Në fakt, kjo datë këtu në Feriza i shënohet si dita e veteranëve e që ngjall shumë kujtime për ata që luftuan. Ne me të gjitha kapacitetet që i kishme, vështërsit nuk i llogarishme si vështërsi, po shkonim tutje për ta prej kulirin. Dëshmori Nazmi Uksmajli mbeti i vrar pas 16 plumbave që mori nga forcat serbe gjatë luftës së fundit në vendë.